Kuvendi vendosi shpëndarjen e legjislaturës së 6 të Kuvendit të Republikës së Kosovës. Që nga shpërndarja e kuvendit, Kosova ka mbetur në vakum institucional me një kuvend jo funksional dhe qeverinë detyrë, që nuk mund të marrë vendime që janë interes për qytetarët. Një gjendje e tillë rrjedhimisht thellon edhe krizën politike, ekonomike dhe sociale, pasi pothuajse të gjitha vendimet, në një formë apo tjetër, lidhen me interesin e qytetarëve, vlerësojnë analistët politik. Artan Murati e quan qeveri kujdestare atë të kryeministrit në detyra Musharadinaj, pasi që nuk ka të drejtë kushtetuese të marrë vendime madhore që do të kishin implikime edhe financiare për qeverinë në ardhje. Kjo padyshim se është një handicap për qytetarët e Republikës Kosovës, për faktin se Republika Kosovës është në procese të rëndësishme, sikurse në aspektin e brendshëm, ashtu edhe në aspektin e jashtëm, dhe si rrjedhoi të gjitha këto procese janë duke u shtyrë dhe janë duke u shtërzatur dhe nuk mund të miren vendime të cilat do të kishin impakt direkt në jetën e përditshme të qytetarëve. Mos harrojmë se ka shumë faktor brenda e vendit dhe shumë sektor të quaj ashtu të cilat kanë nevojë urgjente për intervenim shtetëror. Por përveç që shumë ligje, projekt ligje apo vendime që kanë mbetur në pritje të krijimit të institucioneve të reja, kjo gjendje vakumi institucional sa do të ndikojnë në politikën e jashtme. Drejtori i Institutit Kërkimor të Politikave Evropiane, Labinot Grejqevci, vlerëson se Kosova është në status quo që një vit, kur qeveria Haradinaj vendosi taksën ndaj Serbisë. Thot se qeveria e re nuk duhet ta thelloj izolimin ndërkombëtar të vendit. Ky vakum aktual institucional mbetet të shihet se si do të mbushet në një formë apo tjetrën pas ndërtimit të institucioneve të reja, pra do të shohim në qoftë se qeveria e re që do të krijohet do të vazhdoj pra ta thelloj izolimin ndërkombëtar të Kosovës, atë që e ka shkaktuar qeveria e kaluar, apo do të ndodhe kundërta që qeveria dhe institucionet e reja që do të dalin tashmë, do të dëgjojnë këshillat dhe sugjerimet e miqve të ndërkombëtar. Deri më tash nuk ka një qëndrim unik sa i përket çastjes ndaj taksës nga dy subjektet politike që dalën të parat nga zgjedhjet e 6 tetorit, Lëvizja Vetëvendosje dhe LDK, të cilat pritet se do ta formojnë qeverinë e re. Por ajo që dihet është se thirrjet nga faktori ndërkombëtar janë shpeshtuar që të pezullohet taksa. Analisti politik Artan Murati vlerëson se qëndrimi rreth taksës duhet të qartësohet sa më shpejt. Zgjidhja e parë, se çështja e parë me cilën duhet të mirret qeveria e re, nëse veç dëshiron që sa më shpejt fillojë me dialogun, është çka të bëj me vendimin për taksën, a ta pezulloj, a të vendim apo të mirret një vendim tjetër, apo siç do të procedohet kjo çështje. Në momentin që do të ketë zgjidhje për taksën dhe potencialisht palët të kthehen në tryezën e diskutimeve, atëherë fillon edhe puna e madhe. A mjafton vetëm pezullimi apo jo i taksës që Kosova të ballafaqohet me Serbinë në dialog? A mund të ketë unitet politik në vend nëse do të jetë kryeministër Albin Kurti, sepse vetëvendosje kundërshton që presidenti Thaçi të jetë i përfshirë në dialog? Drejtori i Institutit Kërkimor të Politikave Evropiane, Labinot Grejqevci, e sheh problematike krijimin e unitetit politik rreth çështjes së dialogut në rrethana të tilla. Atëherë do të thotë është problematike në aspektin e ndërtimit të konsenzusit të gjithëpërfshirës, pra brenda institucioneve të Kosovës, dhe qëllimi i gjithë liderëve politik, qofshin ata në pozitë apo në opozitë në të ardhmen e afërt, duhet të jetë ndërtimi një konsenzusi sa më të gjerë brenda shqiptar. Nuk mendoj që vetëm një institucion i caktuar do të thotë mund ta përfundoj këtë proces, qoftë presidenti apo kryeministri. Ndryshe, grupet punuese të vetëvendosjes dhe të LDK-s kanë paralajmëruar se në javën e ardhshme do të qartësohen të gjitha temat, duke përfshirë edhe procesin e dialogut, përkatësisht çasjen e qeverisë së re lidhur me këtë proces.